Allah unë azë o gjelë e madhëron gjdo sen që i konë si përfaqën e tokës. Para me do e hija pëse është. Pëse Allah ka që hijër. Ka thonë Allah me pasdashën e hijën, nuk e kishna bon të levidhësh. Pse leviz hija? Kush e di? Pse hija jo të leviz? Të njoni për shkak se drita ku qedë në nalë, qko në tonë. Allahu ka thonë me dashna, hijet e juve i e kishmi i botë ngurët ta nuk ishin leviz. I leviz hija se e madhërën Allahu. Levizja hijës ashë madhërimi Allahu. Kështu për nga meri sallallahu alaihi wasallam në tregon dhe thotë, se dhe dili i cili ecë në vijën e vetë. Sa për cilë dili ecë, ka thonë 1 cm dili me zdri pak ma poshtë, një shkallë me ra, 1 cm, në eve kejtë në përzhitë. 1 cm më ngritë lartë dili, në kejtë ngrimu. E dili nuk e gabon asë një herë këtë vijë. Për këtë arsie madhron Allahun Azze o Gjell, aj që e ka kriju, dhe dili asë një herë nuk e gabon rrugëtimin e ti, dhe i Allahut i banë sejgjde dhe Allahut thët vazhdo, deri sa thët për nga meri Allahut, një ditë për i ditëve dili këtë i banë Allahut sejgjde, kërkon leje prej Allahut që të vazhdo në rrugëtimin, Allahut nuk i e ple. Pastaj për zditi prap për kërkon, prap Allahut nuk i e ple, të ratë nërë thët dil, thët sënë e më rrinë që të lindi galindja, thët dil ka përëndimi. Thot, a din cilën dit linë dili ka përëndimi? Thot, për jamëri Allah, ditën kur linë dili nga përëndimi, atë dit nuk i pranohet pëndimi, jo muslimonit, e asë muslimonit më katarë pëndimi. Kur linë dili nga përëndimi, thot Allah, asë dhe o gjelë në Kuran i Kerim, thot, dili lind nga përëndimi në ditën që nuk i sjell dobi besimi as kuj, nuk i sjell dobi besimi, pra pranimi i besimit, as kujt nëse nuk ka besu më por. Para se të lindë dili nga përëndimi sa konë musliman, po du në bo musliman, së pranohet. Para se të lindë dili a konë musliman më katar gjunaqar, s'ka bon tëvbe, s'pranohet. Pra atë thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu azza wa jalla shtrin dorën e ti gjatë natës, që të pendohet mëkatari që i ka bon Allahu gjuna gjatë ditë. Dhe Allahu e shtrin dorën e ti gjatë ditës, që të pendohet mëkatari natës, deri sa dili nuk lin nga përëndim. Këtë lin dhe dili nga përëndimi, atëre nuk pranohet pendimi për çkak se atëre frika njerëzve ju hin palcën e zemrës. Shofin diçka të cilën s'ka njeri që nuk i nështrohet Allahut, ama ato atë dit nuk i ban dobi. Për këtë arsye del kafsha e cila çdo njonin e volos, njonin ja volos ballin musliman, qetri gjithashtu ja volos hunën si jo musliman. Dalin njerëz në treg dhe bojmë tregti, dhe koni kojnë njëni me qetrin, thot, o qafir matmi që ka qkile o rizë, dhe ki thot, o musliman meri që ka qpare, do thot që komunikojnë me epitete e nuk komunikojnë me em. Kjo është që ka arnë hadithin e Abdullah ibn Selami që thot, kur erdhë pejgamberi Allahut me dyne, vrapuan njerëzit drejt pejgamberit Allahut, ishë në njoni prej atinve që vrapovë, dërsa Abdullah ibn Selami endë su pa të bo musliman. Ta kur e pash ftyrën e pejgamberit Allahut e kuptova se ki njeri nuk gënjejnë. Mirë po dhe e pashtrova tre pyqë. Që këto pyqë, përgjigjet e këtyre tri pyqëve nuk i dinë veç pejgamberi i Allahut. E që më konë pejgamberi? Cëllë tre pyqë e jaboni Abdullah ibn Selami? Ta e pava e pyqë të thash, cilë është ushqimi i parë që e hajnë banorët e xhennetit. Ku kanë mundësi njerëzit me ditë? Këta e dijet në përmez wahit, në përmez shpallis. E dita. Cila shenja e pare kja meti. Dhe treta, kur ka mundësi që fëmiu të jetë mashull, e kur ka mundësi që fëmiu të jetë femër. Që të këdorë kësot ka dalë shkenca dhe thot, kemi zbulu diçka të që cilën e qmen trurin e njërë. Që kemi zbulu? Ta përzgjedhën e gjunis. Përzgjedhën e gjunis të ka dhu pejgamberi Allahut para 1400 vetë. Kur ka mundësi që fëmiu të jetë mashkull,
Dhe kur kam fëmiu të mundësi të jetë femër. Me gjitha ta se kemi temën që mos gjeromo në ta, shenja e pare kiametit, a lindje e dilin nga Perëndimi. Kjo nuk është nga shenjët e mëdhaje të kiametit. Mi për shenja e pare kiametit, për ndryshimin e kosmosit, prishjen e universit, a dalje e dilin nga Perëndimi. Ato ditë kur dalë e dilin nga Perëndimi, nuk pranohet pendimi askujt.